Për shëndetje nga studia lajmeve të dashur të le të televizionit të resis, zakonisht do të përsil një edicionin i informativ. Lajme do të filloj me më të reja që kanë do në vendin tonë. Ministria e Punëve të Brendshme është të kikjur për sigurin e samitit Ministror të Osobejës, së bashku me grupin e shumë institucioneve qeveritare përgatit e me të rëvendin që kjus samit e kaloj në rendin më të mjë të mundur, deklaroj në manasin Ministri Punëve të Brendshme Oliver Spasovski. A informoj si o paralaj më rua, pra një e më shumë se shtatje delegacioneve të cilët janë në dëkequr nga shqepa të ty tyri para së gjithash Ministrave të Punëve të Jashme. Do të kemi rreth një mi pjesë marës në samit, kjo ë ta zbatojmë në aspektin e sigurisë dhe të rësisht të gashëm të gjithë shërbimet e SPB së së shkup reparti për mbrojtje e personalitetit të caktuar objekteve njësia për qendër zyre avancimi do të thotë të gjithë do të, të marim pjesë në kuadrë të pjesës së vetë, naturisht edhe institucioneve të tjera, unë presi dhe kaloj në rendin më të mirë të mundër thasë pasoski. Ky si që potencoj ministri është të samiti mjafti rëndësishëm për Republikën e Macedonisë e Veriut pasin e kemi mundësi të tregojmë kapacitetet dhe vlerat demokratike. Komisioni Regulator për Energetikë, Shërbime Ujore, Shërbime për Menanqimi me Beturina Komunale të Republikës e Macedonisë e Veriut, miratu e sistemin tarifor për shikjen e energjisë elektrike për konsumator të cilët furnizohen nga furnizuesit universal me të cilën konfirmuaj se tarifa e lirë ditore e fillon më një djetor të viti 2023 në periudën prej orës 13 mëdhje, gjenorën 5 mëdhje, deklaroj krujetari Komisioni të Regulator të Energjisë Marko Bislimoski. Ak Në ligjore që i miraton Komisioni Regulatorë për Energi, konfirmojnë edhe a fatit të reja, si pas të cilave kompanit energetike nga viti arshëm, do të duhet të i parastu në kërkesa të i rire mësevoni dhe i në tredje shtatorë, dërsa vendimet për tarifat e reja do të kumtojnë mësevoni dhe i në tredje nëntorë dhe të njeta do të jenë në fuqin nga viti arshëm. Pjesa dërmuese e shfitës zuezve të rrymës elektrike nuk duhet të shqetësojnë për rritje në rrymës elektrike në blokun tarifor në mbër një dhe dy, ku janë në të djetë e 7,3% të qytet e arve dhe prite që të mos ke qëmi me të reja me që edhe vetë Komisioni Regulator e theksonat të, vëti që këtë e theksoj për televizionin 24 të shkupit. hiqë ndalesa për automjetet të rënda transportuese në aksin rrugor ma Dibër, di bërkum lidhja auto e Macedonis. Rruga u lëshua për qarkullim në të dy drejtimet për të gjithë lojët e automjeteve. Këto ishin më të reja që kanë dodhur në vendin tonë e lajme do t'i vazhdojmë me aktualitetet që kanë të bëjmë e rajonin tonë. Reshjetë të borës të shtunë në Dibër dhe në rajon shkaktuan problemet më dha në akset rrugore në përmjetë të rrimës elektrikes dhe probleme me furnizim. si pas institucioneve kompetente janë tërmarë të gjitha aktivitetet, por në disa sektore nuk ishte edhe sukses. Në pisetën që patë me njësi në shtetërore për rrugë magistrale dhe rajonale të Macedonisë të Veriut, njësia në Dibër, Dear Limanoski, që ditën e shtun filloj pasrimi i borës në akset rrugore Dibër Mavrov dhe Dibër Struk, në pjesë e kumbullojt njësia i Dibërës, por sërisht, reshqit e borës, blukuan shumë akset rrugore në vendbanimet fshatare. Në akse të rrugore di për Mavrov dhe di Struk ishim blokuar një numër i madhë i automjeteve. Deri në mbrëmje kështë ndales për automjete të rënda në akse rrugore Mavrov dhe di për. Pjesë marësit në komunikacion reagojnë gjatë ditës së djeshme për mos pasimin e duhur të borës nga di deri në Gjepishtë dhe nga di deri në Janqe. Komunikacioni edhe mëtej vijon në kushte dimërore. Kretari i Dibrës Sekuran si Tuka informoi si se në pasimin e porës pos ndërmarrjes së sjellur në tender u kiqen edhe njësi antizjar të punësuarit të komunës Dibër nga sektori ndërtimtarish dhe kompanitë të tjera. Ai thosë se kanë pastruar edhe gjatë të mbrëmjes së së shtunës edhe të dielës, po sërish sot e hënë në pjesën më të madhe të trituareve ka borë dhe ngrica, por gjithashtu një pjesë e bashkëqytetarëve tan thonë se nuk janë pastruar disa rrugë të qytetit. Situata e ngjashme ndryshme është edhe në komunat rurale që ndërshupë dhe Mavrovo Rostush. Kryetarët Medat datë Kurtovski dhe Arjan Ibrakim informuan se në komunat ka pas në ndërprejje të rrimës elektrike dhe në pasimin e rrugëve lokale u kicën ekipet e pushteteve vendore të të tre komunave të rajonit për shkak të situatës me borë, s'kishte edhe internet nuk funksiononte të edhe kabloviku për edhe ndërprejje të telefonove. Për shkak të 28 nëntori, ditës së flamurit shqiptar Komuna i bërë ka organizuar shumë aktivitete. Sot në qendrë për kultur në organizim të komunës di bërë program kulturore ka në nga shkollat e dibres, dësa pjesë marës janë edhe në të qerdes. Me rasin e ditës së flamurit, si që informoj kuretari dibres e kurandu ka delegacioni komunës nesë në Tiran, do të marë pjesë në ceremonin e festës ku postë delegacionin nga dibra në qendrë të Tiranës me programe muzikore do të marë pjesë edhe shoqërit kulturo-artisti Këtë dibra i ketë di e madhe. Për ndetë të ditës së nesërme, janë para pare të aktivitetet të tjera që kanë të bëjnë për ditën e flamurit shqiptarë. Udhesia e shoqatës të gjuhetarve Dibran Stogova 2 gjatë vikendit, pos kushteve të vështira ka realizuar edhe ushimin e arive dhe e gërsivare të tjera. Si që informuan nga kjo shoqatë, ushimi është realizuar me drithër, misër, kripë guri, si dhe ushim tjetër me pëmë, si që është mola e të tjerë. Nga shoqatë a thonë se efektin nga kjo aktivitet janë të mëdha. Në qëndrën për kultur në Tibër u prezentua shfaqja dramatike 14 vjeqëdhe ndër kometin nga Anton Sakon Qajupi. Shfaqja organizuan nga Ana e kuadrit mësimor dhe nësënësit të shkollës një stetet në nëntori, para fillimit të shfaqje si cila është në regjit të dashamires pahjut dhe Monika Pahumi, si dhe kostumografin nga Bleta Sela. Në Rostush, Komuna Mavro Vërostush, në qendrën për kulturë, umbaj promovimi i libri të radika 2023, organizatori këti manifestimi është Shoqata për afirmitet dhe zhvillim të rajonit të rekës, ndërsa për krahës ishin komuna Mavro, Vërosush dhe disa kompani private. Në një konkurs literature që u publikua gjatë muajt gusht të këti viti, moron pjes një numëri matë i nëzënësve. Redaktorë është Darika Veselovska. Në këtë manifestim, fjalë për shëndetës e kishtë edhe Ramazan Ramanovski. Shikues të respektuar, kjo ishte e tëra që këshim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falim dëroj për vëmëndje, ju uroj shikim të këndqëm, bashk, miru pafqim.